Diferencat kulturore dhe pasurore shpesh krijojnë situata komike dhe herëherë të çuditshme mes njerëzve dhe këto nuk kanë se si të mungojnë edhe në një salon mobilerie, pikërisht atje ku punojnë Bukra dhe Luzja. Zoti më hëmbi gronë që shpet mi grusi jemi vonë, o zoti ma desperamente Gjulia. O njërante, o vonu më kastileri se kena dit në qerastët, kishim halë më la vita e katonari. A, pa t'i këshu thuj o grua, i qerast ka ardhur, s'na ka pane eve këtu, edhe ka ik, a, I understand this. Shpetum. E, në për këtë dyqon që kemi hap në mo, gjithu ka për flokës para kush me hy këtu. E, në qëndë kur vinë, bëjnë shurën e ikin, se s'kan qapin të dera. Më dëgojnë, tra flasja, po hapat e dire herë, hapat dëshonë herë të mrejna. A, manu, zoti ma, vetëshmë në gjithë mund, kjo qa? Shesim në imobilje, sot e shala, ja, po zoti marë, vjena e klientë. Kjo qa? Kjo qa? Ua! Kjo qa? Ua! A të që na? Mirë mjes. Kjo që? Zdatë në dyqon tonë tire, se hynë aty tire? Se hynë në dyqon tate, kjo dyqon e temi në përnari, kom qelsin. Ku shta fa qelsin ty për e birë një riu? Unë kom qelsin original, mjë keni kopjativin, se më thote mu. Si, aftë pi. Më falë, e kena lonë në ora 9, ora është 9:10, pare të qirast, hiki una, hec, shpejt, vazhdo. Pas ka kalu 10 minuta, a? Hoje. Unë nuk e ja pare ti, ta dishte. Qesun paret e mija, paret e mrejtë, si me zife, ta të japë këtit, fishirasi. Jorgur, s'kina lytë menç, sa pare kina bohat të digjohat të në logari, sa kina, shivirat të kasërtare. Po nga bjurek të djeshëm, pas ka të pruj i 700 lek shtu. Na, 700 lek, mjafti ke. Majqënë, maj 700 lekshën. Maj 700 lekshën, i mje 500 eurot e vogla, t'japim qik ma vonë. 700 leke? Yes. 700 lek për qirane, jinim të rezio, e, që e bo një me, e. O gjaj e paske shumë të ngërlikti, mere se ma ato kalo mujna të bo. Me 700 lek nuk kalo plumi ditën, mi të kalojnë mujnë, jinim të rezio, e, jo me. Si. Kujti të gjajti me si qeketi, who lets the dogs out, që gjajo. Si. Yes. Yes, yes. E, për këtë copë dyqon i na 8 pronarëne. Kajtë për të mjebë një mu paret, që a qëjtë të ronës vetëmi, po ja u bojë këtë nërë. Paret në t'hikjun, hec. Qëqe? Bo, sa jeni dhe ju t'i ronësit më vla. Sa thuet mua beti tokë, va, vinë për jeri zë t'i ronësa. Vinë për jeri, po asë një nuk fërë me njëni tjetrin. Po paretet, paret amon që doni juve. Që doni paret ju. Një gjokë tote me se qeke se kur pas ka shkej në i mi, fis të te që t'u jerë. Si? Një gjokë tote, do dish i gjokë, dy pronarë ka kjo botë. Indion që konë Amerikën në Tironë si që konë Tironën. Ka është për të thënë. E, sa ty, ta shi për qeve ti mu. Pra ne, mjepi qik paret mu e në tijon, se me 700 lek vëllaj, s'kom ku shkoj. A te që na, që ke katunari motëre? Qare? Që ke katunari motëre? Për Robi, komunikare, komunika, komunika Robi. Dali të shpjegoj unë, e negocio, negocio dhe shte të thoshtë, negocio. Pra, do jep një paret, apo do një medal këtë top njënzi për gjymësore, udhët mobiliria një nga i shkëndrije elektrike Tritoli. Që që? Si, ka shpëtëm. O, zoti mapë. Ote, ote, katënarën të thonë. Ku shë katënarëmi? U e më thonë mu katënarë këto më që konë, jo rritë 2000 metrë, mbi nivel në detit, më thonë mu katënarëmë. Që që? O, zoti masa i trash, o, gjaj, po ku ka det malëmër? Që kjo mërë se nga trejmi ma për zotin. Si! A inim të rezi u ka det. Po, he, po katonin tuj nuk e je pas motim, he. I ke pa motin ti filot, Tiron, 20 grad, 30 grad. U ka bini ju me, a mund të regoni katënarë? A ta thrasa të mrejtën të mdviktu të kapi për floksh. Qënë mretëme, ku shë mrejtëme? Mrejti është të bashkëshorë ti. Gruja mrejti ti e? Gruja, gruja. Bashkëshorë ti e bashkëshorë. O, kur bënë mrejti mretë që kur kom qenë unë për gjas të rone mrejti lytë të bëth të pëmve me gëllqirë. Voq, më ka gjatë mu, gruja mrejti ti e? Va të qëna? Po timi, që qike si hipotenuza e kuj tjetë? Si. Une, ke posh t'u lale. Unë jam gruja bach bish për rostarit. E sa ty? Va të rastë të plashtë. Kuj të re bach bish e se? Për rostar. Si. Oh, we, we, bach bish e për rostar. 20 vjetë që bosu nëtë për zotë. Si, që? Si. O, që në? Që në? Si ri.
O që në shkrive, ta futi loza. Si, mu shpa futjeri. A e pe, asë i lafë sa për mretën tim. Shërë, thejmë për mretën tatë për gjysa Tiranës. Po nejse, nejse. Bili hekni, bili hekni. Më shfolke, më të ratë, më të gojnë, më të ta futam qonë të rive. Si, po jërë. Më shfolke gjysë për Tiranë, si që i ka një pokë, shumë foli hekni. Falë, emri më shë Ramadoni, duhet futë gjitoni që të punoj Ramadoni. Që që pore? Ska. Që që është a i lafe që në ojnoni 500 euro për një kafe. 500 euro? 500 euro. 500 euro? Foli qik, foli qik. Sa ka shku kafe, jam Tiranë 500 euro. Atë një latri të pi kafe të rëke më shpitemi, nukë 500 euro. A lase ke pi kafe spanyole, po foli këtu jem të thonë që të lafet, që ke ditë që a ditë për mretin. E, a mos a falë që kom e gjitha. O, është firmata, firmata. Në shti, heci që këtu, mretin e kom pa me i gosë reke bloku duko shuqiru me atë. Qeqa! Qeqa, lullëzë, ma pas ka bo mretin, intrigën. Jo, mi jo, a i thjesht po bënd të oraret kolektive, nuk ka asë një lidhje. E, ti mos falë që të shivat bacin tatë që gjidi vili me atë shqitsën e mistrave ke lagja. Pa që timi pas ka shku menja për misrat pjek? A kur qkoj sonde ndarë qkoj më për tja djegat, ka qarrumin për zotin! Kesa ty! Ka dal, ka dal! Ka dal se për asa të rek! A, ba që shkret bur me gusto, ka pas gusto ke femrat! Ku e diti? Duke qin ka morë! Wow, zoti madhë, o atë ka qarumin, give it to me, baby, aha, aha, give it to me. Qo kjo me, qa thot e me? Vazhdo, vazhdo. Hudhu pra që të vazhdoj fut gjitonit, për në Ramadonin. Hudhu mikru ti për mu së regulloj me shtator. Po të raftë të pilatja, na e që në 2000 lek për këtë, ha, fol. 2000 leke, mreti 500 euro të bagi 2000 leke? O që në, o është klasi unit kjo, jene të fol për shqitësë misra, o fol për mretin. O që jo të hejsondun, me bacin, bacin edhe njerë të lutëm hamë shori. Mjë dhe gojë se ta futam qonë të rive të thonë. Si, bacin. Për mretin. Për mretin a për bacin. Mretin a për mretin. Hoje, fudhu pra një për bacin, ho. Që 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 në që, prejtë, prejtë se në pas ka zonë vinin ta i njërë të në qanë. Që, na që në fol. Në shti. Pa fale qitën e në rapi. Qy mreti? Ua me e gjitha pa falë se të më qërën! Mreti në kom pa me makinë me i gosë të rekër semafori. Ajo jep të makinës kurse mreti e pullë të ke gusha ku vite e kuqe. Gjitha! Kaq, nuk folë mos e sëmë gruntë mirë me lafe. E në mu më ka vërë shofer. Asa e jetë veti api makinën. O, zoti madë, nese, nese. Që, që makinë ishtë ajore? Makinë, këshu më mu? Forestrat! Një kësho. Që në gjyre t'ishtë me zezë? E zezë, për zotin, e zezë ka qenë. Një kaqë, kaqë. Ua! Ua! Aji është luze komërtja në zezë u rati ku qëmë shti. Komërtja shku në atë dhomin e funi që i ka njërë të anë. Në shti për bacin të atë të mësë më mërzit. Për bacin, bacin, bacin. Bacin nuk kam që thomi, unë se bacin më shpika për tarë në darke. Kjo për bërë rëzik. Bacin, mas ne dashni 2000 lekshe. Dashni 2000 lekshe, gru. Ne, bëhet laf për miliona e euro këto. 2000 lek, 2000 lek, po ka qa rumin komë për tja djeg. Kaj pa thëm. Esa ty, nona. Ska me mua gjiri vili. O, që të nga hik menja. Në shti, boni qërë do një, se pas këti halet të më dhoja. Unë nuk di qërë t'ju thomi, unë po hik i e... E, vetë, u që arrova një gjo, sa është data sët? Iste një që nga. Pa jo pres në 5 orë për qiran, në pa vim as 5 orës. Që ka lëmet burri më laj. Që ka lëmet zotia. Ua... Të pak të nga priti pesor që ka lëmet burë, e shëfë si ka pesor. A lëmet dhe të një asë që rasa e mojë shkrete, se gjino. Përti burë, e mojë.